Pra vëllezër të ndershëm, ditën e Arafatit, dita kur i përtrihet imani në këtë ditë. Pra vëllezër të ndershëm, këtë ditë dhe pejgamberi Allahu ka preferuar që të agjerohet dhe ka paralajmëruar, si transmeton Ebu Katade, i cili thot pejgamberi Allahut, agjerimi ditës Arafatit i shlihen gabimet dhe gjunat e dy viteve, vitit të kaluar dhe vitit që vjen. Kanë diskutuar dietar dhe hadithit për vitin e kaluar, e kuptojmë të gjithë se çdo njeri prej neve ka pas lëshime dhe gabime, dhe kuptohet se si shlihen gabimet. Mirë po si ka mundësi që të shlihen gabimet që vijojnë, që vinë në të ardhmen. Imam Nevaviu është përgjigj dhe ka thonë, dhe u ka bashkangjit dhe Ibn Hajar el Asqalani ka thonë, ose Allahu Azza wa Jall ka merujt pe gjunave në viti që vijon. Dhe kjo është kuptimi i shlirjeve të gabimeve. Ose Allahu Azza wa Jall ka mi dhuru rahmet në ditën e Arafatit, që ke rahmet do t'ja shlihen gabimet e vogla që i ban gjatë vitit. Pra preferohet ato që nuk janë në haqëllë të ndershëm, që të agjerojnë, ndërsa agjiler ditën e Arafatit nuk agjerojnë. Nga se transmetohet nga Umu Fadlin, e cila thot se në ditën e Arafatit ishmi me pejgamberin Allahut në Arafat, dhe ndryshuan mendimet e shokëve të pejgamberit Allahut, se pejgamberi Allahut është agjerueshëm a nuk është agjerueshëm, është agjerueshëm apo nuk është agjerueshëm. Dhe ja dërguam një pjatë me qumsh pejgamberit Allahut, dhe pejgamberi Allahut e kuptojmë, sepse ja dërguan që ta kuptojnë se është agjerueshëm apo jo. Dhe pejgamberi Allahut e pin qumshin duke qëndruar ndevem, që e shohin sahabët se atë ditë nuk ka agjeruar.